Jo, ishte sotir, ishte sotir Klapi, Altin Dumani dhe Arben Kraja. Një nga prokurorët që ka mbajtur qëndrim duke përfaqësuar akuzën, ka artikuluar që operacioni për arrestimin e Metës ka qenë i qetë dhe normal. A ishte seanca e sotme në këtë nivel të qetësisë që thot prokuroria apo kush arrestimi i Metës? Në momentin e arrestimit. Se ju e besoni ju që arrestimi i Metës ishte i qetë, nuk e pati ju? Policët e Gysagasit, që do ta sqarojmë edhe me Gysagasin. Të gjë. Zonja Kryemadhe, ju ndryshe nga Zotja Ali Berisha u paraqitët për masën dhe zhvillim paraqitja dhe nuk luajtët me kartën e imunitetit deputetit. Megjithatë, do hapni ju një çështje apo do prisni nga gjykata kushtetuese apo keni ju në të ardhmen do të keni një pretendim të takon çështjen? Po lumturi më të madhe se më dha gjykata mua që të vit flasier në muj këtu. Tani do flas edhe për ditë atje ke parlamenti. Ju jap fjalën që nuk do të djeg më karike, po do shkoj atje do flas. Po shumë që pagoni faturën zonja Kryemadhi. Po s'm kanë dalë më faturë, so në zonë atë kam të gjithë. Ju flisni për shpifje dhe të montuar akuzat montuara në 167 faqe të prokurorisë posaçme. A kishte kjo prokurori kishte ndonjë konstatim të saktë? Asgjë, edhe prap ishin në pozitë shumë të vështirë. Megjithatë, nuk e di se ne duhet marrim këto si ditë tani, a na i lejojnë që t'ju a bëjmë publike? Nuk do t'ju a bëjmë publike, nëse na lejojnë këta që ç'a kemi thënë brenda. Pyetja e parë zonja Kryemadhi lidhet me një celular sekuestruar në shtëpinë e nënës tuaj. Pa celulari im, e gjitha këta akuza, po tash dërtohet këtë celular im dhe që s'ka lidhje fare me celularin tënd. A mund të na thoni, sepse ai është një çështje që nesër më do zbulohet nëse ka mesazhet tuaja me persona të tjerë, të cilat mund t'i kompromentojnë në të ardhmen për sa kohë këta akuza mbi Ilirmetin bazohet kryesisht. Tani më thon të drejtën, unë thash sapo i thash Genc Gjokutaj që ti je avokat jo serioz, ti duhet të kërkoje detyrim paraqitje për Ilirmetin dhe arrest me burg për mua. Sepse 167 faqe janë veprat e mia për të cilat akuzohet Ilirmeta. A ludohet? Po vetë inkriminohem unë. Ai thotë që ka dërguar një letër njëri nga Amerika që i drejtohet Ilirmetës, por kontratën e ka firmos Filani. Po normal se amerikanët janë institucional, që ja dërgojnë letrat kryetarëve. Normal që vetë bëhet vendimi kryesis, unë kam që sekretar organizative, e kësaj partie, unë kam qenë edhe ndërmjetësuesi apo them që e kam prezantuar me Filani apo me Filani. Kështu që nuk ka lidhje Ilirmeta. Ilirmeta ka qenë kryetar parlamenti, ka qenë president, s'ka absolutisht. Dhe këto janë absurditete që i kanë ngritur. Megjithatë, që të jemi sinqertë dhe të flasim se ndoshta edhe në drek ishim edhe të revoltuar për shkak edhe të unë ja kërkova dhe prokurorisë, kjo çështje duhet të ishte ndarë. Në qoftë se prokuroria ishe shumë provokative, të jemi të sinqertë, sepse të më pozicionosh në një sallë ku ne jemi në një konflikt të hapur, është absolutisht për të na provokuar dhe për të bërë një show. Por e kanë bashkuar çështjen e Çezdia, sepse po ti mbanin veç e veç, Çezdia do t'ju binte se s'kishte se peshin 6 vjet që jetonin Çezdia. A dini ju çka thot aty në letrën se ju e keni parë, por ndoshta se keni kapur. Ka shpenzu Kastrioti Ismaili 20 euro në Hotel Mandarin edhe për kjo është vepër penale që